Mirëmëngjes, miq të dashur dhe mirë se erdhët. Ju përshëndes nga Vila 24. Ja, ritakohemi së bashku këtë ditë. Enta data është 3 tetor. Ritakohemi për të qendruar bashkë deri në orën 11:00. Me shumë të ftuar sot në fakt dhe e tillë do të nisë mëngjesi me një bisedë të shpejtë, por të rëndësishme për të informuar edhe për të kthyer vëmendjen në fakt tek ato qenjat e vogla që shpesh janë të varur nga ne. Në fakt do të flasim për kafshët, kryesisht për kafshët e rrugës, në situatë në fakt që në vendin tonë gjithmonë më shumë vihet në një pikpyetje të madhe, sado që animalistët prej vitesh ngrejnë çështje të caktuara kryesisht për të mbrojtur jetën e tyre, më pas për të siguruar kushte mirëqenie, adoptime dhe sa më pak raste të kafshëve të braktisur apo që ndodhen në situatë rruge. Me Oli Pero jam në studio, ajo është themeluese e Animals Need Me, animaliste gjithashtu, e cila edhe pse në distancë vazhdon të mbroj fort kafshët të kësaj natyre. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëdita Anila, të falenderoj shumë për ftesën dhe për hapësirën sot. Faleminderit ty. Ole, ti nuk jeton në Shqipëri apo jo, kështu që kjo është gjëja e parë që mua më bën përshtypje tek ty, pra je zhvendosur nga Shqipëria për shumë vitesh, ke nisur një jetë re me angazhime që kërkon një shtet i ri, ku do të jetosh edhe punosh, po ndërkohë që këtë pjesën tënde të mbrojturit apo të investuarit tek pjesa e kafshëve të rrugëve vazhdon të mban shumë fort. Nuk është e vështirë të jetosh në një krah tjetër të botës e ndërkohë të jesh edhe e informuar se çfarë ndodh këtu? Në fakt është e vështirë, sepse në momentin që unë zgjohem në mëngjes, këtu është ora 12. Po, ndër të tjera dhe ora, po. Dhe në faqen e Animals Need Me ka already 13 mesazhe me kërkesa për ndihmë. Dhe është pak e vështirë të menaxhohet kjo gjë në distancë, është e vështirë të menaxhohet grupi në distancë, të mahat i bashkum, edhe të bëhet shpëtimi i kafshëve, koordinimi i të gjitha gjanave, sterilizimeve, projekteve, edukimit, e gjitha këto. Por ne në një grup shumë i mirë, unë jam shumë e fat që në mesin e Animals Need Me ka shumë njerëz të dedikum, të cilët përveç se e dojnë kauzën ose i dojnë kafshët, kanë gjithashtu edhe pjekurinë dhe respektin që të qëndrojmë së bashkut. Jena me të vërtet shumë e fat. Animals Need Me ka 13 antarë, 70% e jona punojmë pa lek, pa bono, vullnetarisht. Kena vetëm ata që janë caregivers në shelter, të cilët investohen, do të thënë kena i kena me pagesë, por edhe ato bajnë punë vullnetare jashtë orareve të strehës. Kështu që jena me të vërtet shumë e fat për ekipin. Okay. Por do duhet ishin më shumë besoj, si suporte ashtu edhe në burime njerëzore. Sigurisht, por po të shohim fillimet tona para 12 viteve, ka ardhur gjithmonë në rritje. Kena fillu vetëm 2 persona, kena ashtu në 4, në 6, në 10, pastaj në 13, edhe po rritet edhe cilësia, sepse edhe ne po mësojmë rrugës, duke qenë se shumica prej nesh nuk kemi marru për mjekësi veterinare, por më atje për kena ka në kafshëdors, vim nga profesione krejtë të ndryshme, unë kam një profesion krejtë tjetër në Kanada, por kena studiu, jena përpjek në mënyrë që me rritë edhe ne nivelin tonë dhe me adresu që është jetë pak ma mirë. Ndërkohë që nesër do të ketë një seminar, apo jo, do të jatë nga thoje pak pse, do me thonë edhe ndër të tjera, kur bëhen aktivitetet kësaj natyre, mbeten aty, se nuk është se kanë munguar, her pas here ka edhe, ku dun, ka edhe protesta, ka edhe protesta virtuale, në rrjetet sociale, ka kauzat saktuara sa herë që ndodhë një ngjarje, po duket sikur si gjithmonë çudia më e madhe zgjat 3 ditë dhe pastaj situata vazhdon të jetë ngjashme me vite më parë. Vërejtje e drejtë, kisha më thonë, ky seminar vjen për ne si Animals Need Me, është një moment historik, sepse në qovë se ne kena fillu para 12 viteve duke strehu kafsh në apartamentet tona, kena avancu duke pas një streh, kena avancu duke pas mardhanje me pushtetin lokal. Unë e shof si një rritje integrale të Animals Need Me dhe një hap shumë të rëndësishëm, në mënyrë që të bëjmë së bashku në sallë, disa faktor kyç të cilët mund të ndikojnë në përmirësimin e kësaj çështje. Dhe në fakt seminari nuk është i dedikuar te shoqatat, është i fokusuar tek prokurorët, punonjësit e policisë, gjykatësit dhe veterinerët e autoritetit kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Ministrinë e Bujqësisë. Sepse këto janë institucionet. Këto faktor. Pra the nuk është për organizatat, as për animalistët, por është për faktorët kyç, të cilët kanë rol që deri më tani nuk është ndjerë dora zëri reagimi. Prandaj. Okej. Okay. Në fakt organizatat janë të gjitha të ftuar dhe shpresoj shumë që të vinë, ka shumë që kanë konfirmuar. Kena ftu organizata nga të gjitha nivellet, nga të gjitha funksionet edhe mënyrat e funksionimit të tyre, qofshin vullnetar e tjerë. Por fokusi kryesor janë prokurorët, punonjësit e policisë, veterinerët e shtetit dhe gjykatësit. Sepse
Gjatë një viti e gjysmë që organizata Animals in Me ka marrë nisma ligjore për adresimin e këtyre problemeve në prokurori, për shembull çështjet e abuzimeve të kafshëve, çështjet e abuzimeve me fondet nga pushteti lokal, çështjet e po them unë vrasjes së kafshëve me dashje, ndeshjet e qenve etj etj. Të gjitha këto janë 30 kallëzime në total, nuk janë pak, në një vit 30 kallëzime penale, nga të cilat asnjë nuk është proceduar. Që do të thotë, kena disa prokurori të cilat nuk kanë sjell asnjë përgjigje, kena disa prokurori të cilat e kanë pushuar çështjen pa e hetu, pra e kanë dismiss, dhe kena disa prokurori të cilat e kanë ndjek procesin dhe për këtë i jena shumë falendërues, por për shkak të mungesës së dëshmitarëve ose mungesës substanciale të provave, çështja është detyruar të pezullu. Por në fakt procesi është njëk dhe për këtë ne e përshëndesim si nismë. Pra, ne deri më tani nga eksperienca dhe informacionet tuaja, edhe në rastet e shfaqjeve të dhunshme dhe të tmerrshme të kafshëve që shumë shpesh janë dhe pjesë e mediave apo të raportuara edhe nëpërmjet videove, nuk ka patur asnjë lloj penaliteti. Jo. Ka patur disa raste kur kafshët janë konfisku, kur bëhet fjalë për kafshët faunës, për shembull, ose kafshë egzotike, ka raste kur autoritetet kanë vendosur gjoba në varësi të mungesës së kushteve minimale të mirëqenies për kafshën ose për nevojat e species, por kjo gjë duhet të jetë pak në mënyrë më të integruar dhe më rigoroze. Ne e shohim që nëpërmjet këtyre kallëzimeve nuk po them se nuk ka pas një ndikim fakti që ne kemi bërë 30 kallëzime, por don kohën e vet në mënyrë që edhe institucionet të sensibilizohen me nevojën, sepse ne e shohim çdo ditë që aktualisht sistemi i drejtësisë është në një situatë sfide me reformën e drejtësisë, ka shumë pak prokuror, gjykatat janë riorganizuar, pra nuk janë më në rrethe, rrethet janë riorganizuar, ka më pak prokuror, ka më pak gjykatës dhe rrjedhimisht llogaritet që një gjykatë të ketë 17 çështje në një ditë. Dhe sigurisht prioriteti nuk do të jetë një çështje. Imagjino sa e vështirë është për ta që ta trajtojnë si duhet çështjen e kafshëve kur ka kaq shumë probleme edhe me njerëzit. Pra ne jemi krejtë ndërgjegjshëm me këtë gjë, por kjo nuk do të thotë se do të heqim dorë. Absolutisht. Kështu që do të përpiqemi në mënyrë që në këtë sallë të mbledhim personat e duhur përfshi dhe shoqatat, sepse janë pjesë integrale. Patjetër. Shoqatat e kanë marrë të vetme pothuajse barrën e të gjitha problematikave që kanë pas kafshë në Shqipëri. Institucionet gjithashtu kanë bërë punën e tyre, sepse kena institucionet që i mbrojnë kafshët, si administrata e zonave të mbrojtura etj. Por ka shumë nevojë për koordinim dhe nivelim. Hajde të flasim edhe ti bashkërendojmë gjonat. Oli, për pare, dhe më thënë, ajo që kjo është faza fundit, është halka e fundit, pra procedimi, gjykata, sistemi policore, etjere, etjere. Dhe kam përshtypjen që pjesa e dërmuese e njerëzve që ndoshta arin t'jen edhe të proceduar pikërish për një shfaqet kësaj natyre, i mungon zanafila, i mungon kultura, i mungon dashuria, i mungon të të respektuarit një qenie edhe pse nuk është njeri. Çfarë bëni ose çfarë është bërë, se ndoshta është bërë dhe unë nuk e kam si informacion. Për ta nisur që aty që tek ai fëmia i vogël, tek kultura e përgjithshme sociale dhe pastaj tek penalitetet apo tek çështjet që do të merrem në përsipër apo jo të gjykohen. Ti ke shumë të drejtë kur flet për kulturën, sepse Shqipëria fatkeqësisht në ndryshim nga disa vende të perëndimit, ka vetëm 15 vite postkomunizmit që merret me aktivizëm për mbrojtjen e kafshëve. Pra ne po vim prej shumë larg, edhe duhet jena të ndërgjegjshëm për këtë. Rrjedhimisht sfida është më e madhe si për ato që merren me kafshët, si për institucionet, si për qytetarët, sepse kur nuk e njeh si koncept është shumë e vështirë me e pranuar. Për shembull majtjen e kafshëve brenda e tjerë e tjerë. Organizata jonë është investuar 2-3 vitet e fundit edhe në edukimin e shoqërisë, duke filluar edhe në shkollat. Okej. Okay. Kemi përgatit disa materiale edukative për 4 grup mosha të ndryshme në shkolla dhe vetëm gjatë vitit 2023, pra vitit të kaluar, ne kemi bë 45 workshope me 700 nxënës prezent, ku flasim për pronësinë e përgjithshme dhe për ndërveprimin e sigurt me qend. Sepse shpesh njerëzit ankohen për kafshimet, prandaj e shohim shumë të nevojshme që të diskutojmë me këtë. Një iniciativë tjetër që ka marrë organizata jonë në lidhje me edukimin është ndërveprimi, parandalimi i kafshimeve të qenëve dhe kjo i drejtohet publikut të gjanë, ku me ndihmën e Spitalit Rajonal të Shkodrës kemi vendosur disa brëshura në urgjencë për të informuar qytetarët që si ti evitojnë, pra si të ndërveprojnë në mënyrë të sigurt në rrugë, por edhe në shtëpi me qenët e familjes. Pjesa tjetër i takon më tepër marrëdhënies me mediat dhe prandaj ju falenderoj sepse duke na dhënë hapsinë që të trajtojmë problematikën si duhet, kemi mundësi që të ndikojmë në publik edhe të kuptojnë pak më tepër.
Kemi 2 minuta kohë. Kam një pyetje, sigurisht duke bërë edhe krahasimin me botën, meqense vjen dhe nga një eksperiencë. Dhe në fakt një ndër, po themi pikat e rëndësishme të këtij seminari janë dhe shkëmbimet e eksperiencave që do të bëhen, se sigurisht fundi e fundit vijnë të gatshme, pse të mos respektohen apo të vijnë në jetë edhe në një shtet që shpesh themi ka ai shumë probleme dhe ne do merrem me kafshët, se her pas here këto janë komentet që bëhen. Dua të pyes për pronarët e kafshëve, sepse gjithmonë më shumë janë braktisja. Okej, duhet ta mbyllim me urgjencë. Ndjes që e lë pyetja në mes, ne nëse do kemi mundësi do kthehemi, nëse jo unë të uroj suksese dhe të pres përsëri qoftë edhe virtualisht në Vila 24. Të falenderoj shumë. Faleminderit Olga. Duhet të shkëputemi pak.